Ndodhemi sot në një tjetër familje, tek pasardhësit e Lefnosit, dhe kemi trokitur në derën e Zotit Skënder Kosturi. Përshëndetje Zoti Skënder. Përshëndetje. Është kënaqësi që ndodhemi këtu pranë jush për të vijuar këtë rrugëtim që kemi nisur së bashku në kuadër të 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Atëherë, do donim ta nisim me lidhjen tuaj korrekte me Lefnosin. Lefnosi është vllai i gjyshit tim. Pra, si më thon, xhaxhai i mamës time, e cila u nda nga jeta pak kohë përpara, moshë 93 vjeç, dhe duke qenë me e kthjellët, si më thon, ruante shumë kujtimet, një pjesë të cilave i mësuam edhe ne. Në Lefnosi ka pasur, kanë qenë 8 vëllezër dhe motra, donë familja Nosi nga Elbasani, dhe si të tilla i ka shumë nipër, shumë besa dhe shumë lidhje parefisnore. Veçanërisht interesant sepse janë nga lagja Kala e Elbasanit. Do në shi lagja ku janë të tre fet, i muslimanët, katolikët dhe ortodoksët. Ka lindur vitin 1877, ka bërë 2 vjetë kimi në Athinë, dhe në vitin 1910 ka hapur gazetën e parë, gazetën Tomori, në Elbasan. Më vonë në vitin 1910 është internuar nga turqit sepse botoi gazetën e tij një artikull gazetës Times. Pati një reaksion shumë të madh, bile jashtë edhe një letër e studentëve shqiptarë jashtë, me që kishte korrespondent me shumë albanologë politikan, do të thonë turqit u detyruan që ta kthenin nga internimi. Më i 1912-ën ka firmosur aktin e pamërësisht, në në gjesë i milja arti ti, gjë që njëhet, dhe Lefnosi njëhet si ruajtësi i aktit të pamërësisht. Do të flasim pak më tej për dokumentin e pavarësisë dhe se si ajo ka ardhur e botuar dhe qarkullon edhe sot, ndërkaj që unë dua të vjoj me një pyetje tjetër, për pasi ne jemi njërë në të rëzim e biografinë e Lefnosit, a ka lidhje të tjera familjare midis jush dhe midis familjarve të tjerë të Lefnosit të cilër ka ndër një kontribut të shmuar në pavarësinë e Shqipërisë? Të shti në pamërësinë e Shqipërisë duhet kemi parasysh që Elbasani ka shpallu pamërësinë me 25 nëndorë, sepse ishte rreziku i pushtimin nga ushtritë serbe. Lefi ishte me delegatët e Elbasanit që ishin në Vlorë. Lidhje ka për shembull Thanas Floqi, që martuar me mbesën e Lefit. Ose më vonë për shembull Sokrat Dodibe, që ka qenë ministri i financave në vitin 1944, e prapë nisi i Lefit, në vit Lefit. Po kështu nipër të Lefit janë Frederik Nosi për shembull, një figurë e shquar e luftës nacionale shqiptare, Kol Popa, dekani i Fakultetit Shkencë Natyrës, edhe Ylli Popa për shembull, ish kryetari i akademisë, është një pasardhës i Lefnosit. Agim Popa, që ka qenë përkthyes i Enver Hoxhës në mbledhjet e një partive, të përmendim tjetër dy vëllezërit të profesor Skënder edhe Paulin Koja, që edhe ata ishin domethënë në lidhje nga ana, si më thon, femërore e familjes Nosi, e shumë e shumë persona të tjerë. Pak më parë përmendëm dokumentin e pavarësisë së Shqipërisë. Në fakt ai dokument që njihet sot është ai dokument që qarkullon i botuar nga Lefnosi. Duam të dimë se si është botuar, pse është marrë kjo iniciativë nga Lefnosi për të botuar këtë dokument kaq të çmuar dhe kaq me vlerë për pavarësinë tonë. Dokumenti i pavarësisë nuk është gjetur origjinali dhe ne e njohim vetëm nga fotografia që ka bërë Lefnosi. Kjo fotografi që bërë vitin 1937, me rasin 25 vjetorit pamërësis, dhe Lefnosi o shpërndau të gjitha familjeve të firmëtarëve. Qëllimi i botimit nga Lefnosi ishte që ky akt të mos falsifikosh. Dhe akti nuk është gjetur, sepse Zogu nuk kishte interes që të gjinëshe, shumë nga ta të afërmit e Zogut janë përpjekur të fuzin familjarët Zogut si firmëtarë, po kështu edhe në kohën e Enver Hoxhës nuk u gjet, sepse si më thënë, Enver Hoxha dhe ishtë fuse gjagjanëve të gjagjaqeni. Si që shojmë ke filmi falsifikuar në nëntori i dytë, që ata kinasët e nëzirën si kura ishte pjesë marës në Vlorë. Hysen Hoxha ka vajtur 4 ditë mërava. Pra ju thoni që disa fakte janë disi të sfumuara, apo vinë një variant ndryshe në filmin shqiptar në nëntori i dytë? Shiko, ekzistojnë kujtimet e Qemal Bej Kara Osmanit, një pjesë marësi. Dhe pikërisht ajo skena ku janë ushtarët turë që duan të arrestojnë Ismail Qemalin dhe vete një nga këta kupton dhe i këthen, a i person është Lefnosi. Dhe në si mas kujtimet Kara Osmanit.
Detaj shumë interesant ky. E ndërkaq po shoh që ju mbani disa fotografi në duar, unë dua t'i ndajmë së bashku kujtimet e fotografuara dhe gjithashtu edhe me publikun i cili ka interesin për të njohur ata që vërtet i dhanë këtij vendi dhe ata që e nënshkruan pavarësinë e Shqipërisë. Për shembull, e nisim nga kjo fotografi e përgjithshme, për çfarë periudhë bëhet fjalë? E vitit 1916 dhe domethënë kurioze në këtë fotografi është sepse këtu janë fotografuar dy kundërshtar, Lev Noçi dhe Ahmet Zollë. Don fotografia viti 1916. Po kështu për shembull, Lev Noçi ka një fond prej 12.000 faljesh në arkivin e shtetit. Kuptohet që mund të ishin ja 5-6 herë më tepër, por ky fond u krijua vetëm mbas 90-s, me një fjalë, kur u mblodhën dokumentet, shumë dokumente janë ngrisur, ose kjo fotografi këtu për shembull, ku është Lev Noçi, Gurakuqi dhe Pandeli Cale. Kjo fotografi këtu është Lev Noçi me një ushtarak austriak. Këto fotografitë e tjera me një fjalë i përkasin kohës. Kjo është një fotografi personale Lev Noçit dhe kjo tjetër po një fotografi personale Lev Noçit. Ndërsa kjo është një fotografi interesante ku është Lev Noçi me Di Praçri dhe Rauf Fico kur kanë qenë të internuar në Itali. Lev Noçi si antifashist, anti-italian që ishte, është internuar në Itali. Interesant në këtë kohë është edhe letër këmbimi që Lev Noçi ka pasur me shumë personalitete të botës, të brendshëm dhe të jashtëm, veçanërisht janë letër këmbimet me Fanolin, me Konicën, me shumë albanologë dhe shumë politikanë. Lev Noçi ka qenë pjesëtar i dërgatës shqiptare për kufit e Shqipërisë në konferencën e paqes, dhe kështu që ka shumë, si më thënë, letër këmbim diplomatik. Por, e rëndësishme është edhe një letër këmbim që i ka pasur Lev Noçi me Qemal Stafën, në kohën që Lev Noçi ishte i... Prej këti letër këmbimi ka mbetur vetëm një letër, në fakt ka qenë dhe një tjetër, po, që është zhdukur, ku Qemal Stafën i drejtohet me shumë nderim, dhe i thotë që po kërkonte për t'i gjetur disa libra që Lev Noçi ja kishte porositur Qemal Stafës. Përse bën kaq interesante këto letër këmbime, zoti Kosturi? Çfarë përmbahet në këto letra? Çfarë thuaj përveç fakti që sapo përmendët? Shiko, problemi është i tillë që Lev Noçi ka qenë një personalitet dhe ka qenë jo vetëm politikan, por ka qenë dhe studius, për shembull, në kohën e fundit të jetës së tij ky po përpiqesh të zbulonte që gjuha shqipe është shkruar para Buzukut. Dhe si më thënë, nga to letrat e fundit kishte pikërisht letra për Buzukun, për studime të ndryshme. Ky ka shitur tokat e veta dhe ka bler libra, një pjesë e madhe të cilëve janë zhdukur, janë vjedhur. Por Lev Noçi që edhe kriju si filatelist shqiptare. Për shumë mund t'ju them një kuriozitet, që para 2 vjetësh një pull shqiptare a shitur 28.000 euro. Dhe me qëllim që këto pullat shqiptare që këshin filluar të falsifikoheshin, të mos falsifikoheshin dot, Lev Noçi bëri të njëjtin gjest që bëri me aktin e pamërsisë. Domethënë, i dhuroi British Museum 65 kopje të tyre pullave. Pra këto pulla në original janë Muzeum Britanik. Nuk mund falsifikohen më. Të njëjtën gjë ka bërë me aktin e pamërsisë. Në kohën e Lev Noçi ka qenë fanolist. Dhe në kohën e Fanolit ky u bë kryetari i bashkisë të Elbasanit, domethënë që të rregjur komplet nga jeta politike mas pamërsisë. Pa të marrë pjesë në kongresin e Durrësit, pa të marrë pjesë për para në kongresin e Elbasanit që hapi normalja, në thënë që nga organizatorë, pa të vajtur në korqë për të mbrojtur korqën me armë nga andartët grekë, dhe që të rejgjur nga politika. Në 23-shin, a ju aktivizua prapë, rikëthet në politikë, në 14 shtatorë 23 si kryetari asamblesë kushtetuese, e cila bëni një gjestë shumë të madhë, shkëpudi Shqipërinë nga Italia fashiste. Do më thënë, në një asamble kushtetuese i kishte dhuruar kurorën mbretit Viktor Emanueli, ne ishim njëti shtet me Italinë, nga teritori jonë që sulmuar Greqia, që bërë një agresion, dhe këta u mlodhën dhe e shpallën Shqipërinë të pavarur dhe i quajtën, do më thënë, i rëzuan të gjitha marveshët që i qenë bërë me Italinë. Le të rikthehemi edhe një herë tjetër dokumentit të pavarësisë, akti të madh të pavarësisë, sepse ajo është që na intereson më shumë ne të gjithë dhe si shqiptar në këtë 100 vjetor. E ku ndodhet në fakt? Ku është aktualisht? Kjo përbën një xhalo, si më thon, përbën pikërisht një kjo kërkon një hetim, dhe kërkon një hetim të vërtetë. E tham që aktin e pavarësisë nuk e kemi gjetur sepse nuk e kemi kërkuar. Muam më duket që vazhdojmë të mos e kërkojmë. Unë i kam bërë publik ato që di për aktin e pavarësisë. Akti i pamërsisë fillimisht të gjithë dokumentet që kanë qenë të vlorës i ka pasur Qemal Kara Osmani.
Në vitin 1937, kur Lepi e botoi aktin e pamarsisë, me qëllim që ky akt mos falsifikohet, që ky akt mos falsifikohet, dokumenta ka pasur Lepi. Lepi ka ardhur të banojë në Tiranë në shtator të vitit 1943 dhe ka qenë në postë, domthonë këshillën e lartë shtetit ose regjetës si quhet, deri në 26 shtator 1944. Në këtë periudhë akti i pamarsisë ka qenë në shtëpinë e Lepit. Dajatim, domthonë vllai i mamës sime, i mirënjohur i doktor Steliano Nosi, ka 25 vjet që ka vdekur. Më ka thënë, kam qenë në prezencë me mamën, që e ka mbajtur në dorë aktin e pamarsisë, sepse në periudhën që Lepi ishte regjent në Tiranë, i ka dërguar një person të vetin, atë rojen që kishte mbrapa, ka qenë një nga këta kosovarët e pushmuretit, Rëshit Krasniqi, unë e kam njohur, dhe i ka thënë, "Më japësh aktin e pamarsisë." Daja tim kishte Chelsea në shtëpisë Lepit, vajti e morën dhe ia dha aktin e pamarsisë. Në kohën që Lef Nosi fshiheshe në shtëpinë tonë, i ka thënë mamas që të gjitha gjërat e vyera që kam, i kam në kasetë sigurimi në Bankën e Shqipërisë. Dhe Chelsea-n ja kishte dhënë mikut vet shumë të ngushtë dhe shumë sinqert, Aleksandër Gjuvanit. Që i ka pasur Aleksandër Gjuvani në zotrim? Jo, jo. Aleksandër Gjuvani ka pasur vetëm Chelsea-n, asnjë gjë tjetër. As nuk e dinte se çfarë kishte në kasetën e sigurimit. Tashti, mbasi u dekorua Lef Nosi, unë i vura autoritetet, do më thënë arkivat e tjera tjera, në kërkim të dokumentit, dhe u gjetë një proces erbaq i kasetave të sigurimit të Lep Nosit. Eksistencën e kasetave të sigurimit e ka deponuar edhe daja tim, do më thënë doktor Steliano, kure kanë pyetur në etusi. A ishtë dënuar pëse strehoj Lep Nosit, mbas 24-ës me fjallë. Dhe i thotë që të gjitha gjerat e shtrejta, ndodhën në kaset. Në qovë se meret proces erbali, tregohet që një kaset është thyrë dhe derisa nuk është thyrë, kaset e dytë tregohet që këta që kërkonin e gjetën atë që deshën në kasetën e parë dhe e dytë që ai miku që kishte Chelsea nuk e kishte dorëzuar Chelsea, sepse do të kishin hapur me Chelsea, nuk do të kishin thyrë. Dhe thuhet që në këtë kaset ndodheshin dokumenta për pamarsinë. Një nga botimet më të rëndësishme të Lef Nosit është dokumenta historike. Një fletore e përmuajshme, ku qenë kopjet e originaleve të gjithë telegramëve dhe letër këmbimit për shpallin e pamërësin. Ne pamërësin e njojmë nga botimet dhe lepnozit. Dhe veç të tjerave, është interesant, në këtë kaset sigurimi ishin edhe traktet të luftës nacional shqiptare. Do më thënë, Lepnosi ishte kaq i apasionuar mbas grumbullimit dokumentëve të tjerë, sa që edhe traktet që kishim mbledhur i kishte atje brenda. Tash i vjen muhabeti, vjen çështja që çfarë u bë akti i pamërësisë nga kjo kaset sigurimi. Pikërisht këtu duhet përqendruar ato, si më thënë, kërkimet, dhe veçanërisht ata njerëz që pretendojnë që e kanë parë aktin e pamërësisë, sepse ka të tillë, ka dhe historian, ata duhet shpjegojnë ku e kanë parë, sepse mund ta kenë parë vetëm në Bankën e Shqipërisë. Nuk është nevoja që ne të shkojmë kërkojmë aktin e pamërësisë kot në Itali e tjerë e tjerë e tjerë, sepse mbasi kanë ikur italianët, akti ka qenë në Shqipëri. Mund të ketë përfunduar në Jugosllavi, mund të ketë funduar në Bashkimin Sovjetik, është tjetër histori. Këtë duhet ta zbulojmë. Dhe për këtë duhet të japim kontribut të gjithë ata që dinë ndonjë gjë. Pranë meje ndodhe me Ina Kosturin, e bija e zotit Skënder Kosturi. Ina, do doja të na thoshi se si e keni jetuar ju dhe se si e keni interpretuar artistikisht. Po, në të vërtetë ka pasur dy momente, unë doja ta theksoja të parin. Gjysha ime në momentin e parë kur kam shkuar në Firenze, më ka lënë një detyrë, si thosh një amanet, do shkosh në një nga kishat dhe do ndezësh një qiri për Lef Nosin, njeriu që domethënë u nuk ka varë sot. Kjo është më që e pushkatuan, e internuan turqit italianët, në fakt fare e vran komunistët. Dhe ky ishte mesazhi i saj, të gjithë të shkosh të ndezësh një qiri. Pastaj më vonë vitin 2008 un kam luajtur një koncert në nderim të Lef Nosit, kam luajtur sonatën e Fanolit, një sonatë që luaj për herë të parë në Shqipëri, disa vepra shqiptare të vjetër të Thomanasit, dhe veçanta ka qenë që mbas të interpretimi, në vitin 2008 është bërë koncertit, un marr mbas pak kohë, shoh një letër drejtuar Lef Nosit, i dashur vëlla, thuhet kështu, si për saj katedrala San George, dhe është Fanoli që dërgon këtë letër Lef Nosit, dhe është po katedrala San George që më dërgon mua një letër falënderimi për sjelljen e kësaj sonate të Fanolit. Domethënë është një lidhje në kohë, do të thosha, e këtyre e kësaj miqësie të dy personaliteteve. Ka qenë një nga koncertet më të bukura, në faktin sepse jo vetëm përkujtoja një personalitet të madh. Realizuar në cilin vit? Në 2008 në sallën e Akademisë së Arteve me ndihmën e postës shqiptare. Dhe diçka tjetër do të thosha sot për kontributin e tij të madh që ka pasur me Kosovën, në shkollë në Prizren, pikërisht kemi një shkollë që mban emrin e Lef Nosit.